Pas mesnate në orën 1:40 në fshatin Bogovin, zyrtar policor nga stacioni policori i Kamjanit kanë privuar nga liria një 29 dhe 28 vjeçar, të dy nga fshati Miletin, komuna e Bërvenicës. Gjatë kontrollit të kryer në një automjet të parkuar të udhëtarëve Polo me targa të Tetovës, në të cilin ndodheshin të dy personat, është gjetur dhe sekuestruar një lëndë pluhur e bardhë. Për rastin e njëjtë në afërsi të nyjes rrugore të Grupçinit, zyrtar policor nga stacioni policori Grupçinit kanë privuar nga liria një të mitur 17 vjeçar nga fshati Kapaqindol, komuna e Zhelinës. Dje në orën 22 në rrugën Ilinden në Gostivar, zyrtar policor nga Departamenti për Punë të Brendshme Gostivar kanë privuar nga liria një 54 vjeçar nga Gostivari, duke vepruar sipas një denoncimi të mëparshëm nga një 60 vjeçar nga Gostivari, se rreth orës 21 ai e ka sulmuar fizikisht atë dhe djalin e tij në një kazino, me çka ka përdorur edhe një sent metalik dhe sprej për sy. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të rastit, ndaj tij do të vijojë para shtresë përkatëse. Dje në ora 15:30 në Departamentin për Punë të Brendshme Gostivar, një 29 vjeçare nga fshati Qajl me banim në Gostivar ka denoncuar se rreth orës 12 në oborin e një ndërtese banimi në rrugën Nikola Parapunov, ku ajo jeton, djali i saj 8 vjeçar është sulmuar fizikisht nga një i mitur 14 vjeçar nga e njëjta lagje. Sipas denoncimit, ai dhe më parë e ka sulmuar fizikisht vajzën e saj 8 vjeçare. Është njoftuar qendra për punë sociale në Gostivar dhe po ndërmerren masa për zbardhjen e rastit. Dje në orën 21:05 në sektorin për punë të brendshme Tetovë është denoncuar se në një shtëpi në Tetovë është gjetur i vdekur një 73 vjeçar nga Tetova. Mjeku ka konstatuar vdekjen pa gjurmë të dukshme dhune, ndërsa me urdhër të prokurorit publik, trupi i të ndjerit është dorëzuar në mjekësinë ligjore për obduksion. Kthyrjen e vendit të ngjarjes e kanë kryer prokurori publik dhe ekipi i ekspertizës nga sektori për punë të brendshme Tetovë. Gjatë natës mes datave 17 dhe 18 qershor 2026, në periudhën nga ora 12:30 deri në orën 1:10 pas mesnate, zyrtar policor nga Departamenti për Punë të Brendshme Gostivar, në bashkëveprim me zyrtar policor nga stacioni policori Gallatës, kanë realizuar një kontroll aksional në një objekt hotelierik në fshatin Dobërdoll. Gjatë kontrollit për shkak të keqpërdorimit të qëndrimit turistik, është arrestuar një 30 vjeçare nga Brazili. Ajo është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të plotë të rastit do të vijojë kallëzim përkatës. Dje në orën 16:35 në sektorin për punë të brendshme Tetovë është denoncuar se në rrugën lokale drejt fshatit Bërvenic ka rënë zjarr në një stall në pronësi të një 67 vjeçari nga Tetova. Zjarri është shuar nga njësia territoriale kundër zjarrit Tetovë, ndërsa persona të lënduar nuk ka. Një ekip nga sektori për punë të brendshme Tetovë ka kryer kthyrjen e vendit të ngjarjes. Dje në ora 15 në Departamentin për punë të brendshme Gostivar është denoncuar se në rrugën Ilja Anteski Smok në Gostivar ka rënë zjarr në një ndërtesë banimi, pronësi e një 29 vjeçari nga Gostivari. Nga zjarri është përfshirë një pjesë e fasadës. Zjarri është shuar nga njësia territoriale kundër zjarrit Gostivar, ndërsa persona të lënduar nuk ka. Kthyrjen e vendit të ngjarjes e ka kryer një ekip nga Departamenti për Punë të Brendshme Gostivar. Dje në ora 13 në sektorin për punë të brendshme Tetovë është denoncuar se në rrugën lokale fshati Vejc, fshati Selc të Tetovës, një 4 cikël me targa të Tetovës i drejtuar nga një 25 vjeçare nga fshati Selc ka dalë nga rruga. Në aksident, lëndime të rënda trupore ka pësuar 25 vjeçarja, ndërsa me lëndime trupore kanë kaluar bashk udhëtarët e saj, të dyja nga fshati Selc, të konstatuara në Spitalin Klinik të Tetovës. Kthyrja është kryer nga një ekip i sektorit për punë të brendshme Tetovë.